Ja përse duhet të konsumosh kos çdo ditë për një shëndet të mirë gjatë gjithë vitit. Kosi është një nga ushqimet që nuk mungon kur në frigoriferin tonë. Shumë anvisa e zën kosin vet në kushtet e shtëpisë për të siguruar që ky produkt nuk do t'ju mungojë asnjëherë. Kosi është një nga produktet mirëbërës për të rriturit dhe për fëmijët. Ai prodhohet nga fermentimi i qumshtit dhe është i pasur në proteina, kalcium, vitaminën B6, B12 dhe probiotik. Nëse kjo larmi përfitimesh nuk ju bind mjaftueshëm, atëherë jap disa arsye të tjera pse ju duhet të konsumoni kos çdo ditë. I bën mirë stomakut. Kulturat e gjalla të kosi janë efikase kundër konstipacionit, diarres, inflamacionit të zorve, kancerit të zorës së trash e të tjerë. Këto probiotik përforcojnë imunitetin dhe mbrojnë stomakun nga infeksionet. Osteoporoza. Brishtësia e kockave vjen si pasojë ndryshimeve hormonale dhe mungesës së vitaminave D dhe kalciumit. Kosi është i pasur me kalcium dhe konsumimi i rregullt i tij përmirëson strukturën e kockave. Tensioni gjakut. Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit kanë aftësin të regulojnë tensionin e gjakut. Me sasinë e duhur të produkteve me pak yndyr, rreziku i tensionit të lartë të gjakut bie me 50%. Pesha. Kosi është ideal për të kufizuar kalorit. A i shuan urin dhe nepsin për ushqimet të ëmbla. Pasi përthithet, kalciumi nga kosi ndikon për që lizat e yndyrës të ulin prodhimin e kortizolit, ndërko që aminoacidet djegin yndyrën e tepërt. Rekomandimet gjithmonë blejnë për kosin me pak yndyrë. Skuqjet e lëkurës për bebet. Ky ushqim është ideal për lëkurën e ndjeshme të bebeve. Ato mund ta përdorni për të trajtuar skuqjet në lëkurë të shkaktuara nga pelenat. Vitaminat. Kosi përmban fosfor, kalium, jod, zinc, vitaminën B dhe B12. Kjo fundit është një vitamin shumë e rëndësishme për uazat e kuqe të gjakut dhe sistemi nervor. E ftohura. Kur imuniteti i trupit është i fortë, do të mund të mposhtë viruset dhe bakteret. Konsumoni 120 deri në 200 gram kos në ditë për të shpëtuar simptomave të ftohurës, gripit dhe problemeve me fytin. Ky produkt përgjysmon shanset e shfaqjes së këtyre sëmundjeve. Shëndeti lëkurës. Kosi është një nga kurat më të mira për femrat. Ai përmirëson lëkurën, shtrëngon poret dhe jep lëkurës elasticitet dhe shkëlqim. Kosi është i dobishëm kundër simptomave të plakjes, ankthi më i keq për shumë femra. Shëndeti flokëve. Kosi është i dobishëm edhe kundër flokëve të thatë dhe të hollë. Ai forcon çdo qime të flokut dhe pastron skalpin nga zbokthi. Sigurisht që kosi duhet jetë nga ai që përgatitet me farë dhe jo i përpunuar.